Drejtori i Institutit Kipret Lulzim Peci, duke folur për masat e Kosovës, tha se kryeministri i Kosovës Albin Kurti duhet të kalojë egon e vet. Kurti duhet të kalojë egon e vet, ta ndryshoj për 180 shkallë qasjen e tij në raport me miqtë tan ndërkombëtar. Përndryshe, ne kemi më mbet në status quo Serbia, veç sa ka me fitu dhe Perëndimi nuk mundet me na ndihmu. Nëse na nuk dojmë me punu me ta, tha Peci. Peci tha se hapja për koordinuar urës e ibrit është shumë e gabueshme. Hapja urës e ibrit në këtë moment është e gabueshme. Pse e gabueshme? Sepse me qenë kjo e qëndrueshme për me kriju tension, me kriju bashkëtes, në atë pjesë të ketë duhet të punohet që ta bëjnë komunat veriore të Mitrovicës bashkë me atë të jugut ku mbahen zgjedhjet, tha Peci. Gjatë qëndrimit në Kosovë, emisari slovak Miroslav Lajçak ka thënë se hapja pa koordinuar urës e ibrit mund të çojë në incidente dhe ta komplikojë situatën e dialogut dhe mëtej. Lajçak ka thënë se hapja urës është objekt i marrëveshjes së arritur në Bruksel dhe se hapja duhet të bëhet në mënyrë të koordinuar dhe dakorduar. Emisari slovak ka thënë se asnjëherë s'është mirë që partnerët të befasohen.